Berati, një qytet i mrekullueshëm që i ka të gjitha, malet, kodrat, lumin dhe njerëzit e butë. Është një qytet i veçantë ku ne kaluam një pjesë të bukur të jetës. Me Beratin na lidh gjimnazi, vitet e rinisë hershme, para se të merrnim drejtimet tona në jetë. Ja një foto ku kemi dalë në pushimin e madh me dy mësues, Vili Minarollin dhe Mirko Agjistasën. Ja dhe një tjetër, përsëri në oborin e shkollës Babdut Karbunara. Të gjithë të veshur thjesht, si pas kufizimeve të familjeve tona. Në atë kohë, nuk kishim mundësi të ndryshonim rrobat çdo ditë, prindrit tanë sakrifikonin për ne. Jetonim pa pretendime, por e kuptonim mirë vlerën e të mësuarit. Në pamje të parë, shkolla jonë ishte një ndërtesë e zakonshme. Në obor, ngrihej busti premermeri i Babdut Karbunarës, që më vonë do ta zhvendosnin në qendër të qytetit. Ja një foto tjetër që duhet t'jetë bërë ditët e mbarimit të maturës. Sot, pas 50 vjetësh, këto kujtime të pakta që mund të t'i mbledhin sa nga njëri dhe nga tjetri, janë vërtet të çmuara, sepse në atë kohë nuk kishim mundësi të bënim shumë foto. Veç kësaj, disa foto kanë humbur me lëvizjet tona nëpër qytetet dhe vendet e ndryshme. Të gjithve, na kujtojnë copëza nga ajo kohë, kur ishim të rinj dhe e kishim shumë të lehtë se sot të krijonim shoqëri djem dhe vajza. Ndoshta ishim naiv, mundet, por kishim shpirt të pastër dhe nuk ishte e vështirë t'i besonim njëri tjetrit. Pes 10 vjetë më parë, gjimnazi na mësoj gjera të bukura. Aty zbuluam talente tona. Mësuam se si mësohet. Kuptuam se sa pak dinim për botën.
mësuam të çmojmë njëri tjetrin dhe shoqëritë e bukura që krijuam. Mësuesit tan ishin përgjithsisht të rinj. Ja një foto ku ata kanë dalë si një grup serioz dhe i përkushtuar. Kjo fotografi duket sikur t'ishte bërë dje. Janë Vangjel Simoni, Mirko Argjistasa, Përparin Gjergjani, Ylli Polovina, Romano Heqimi, Sherif Basha, Marenglen Galanxhi, Toli Prendi, Pandi Ndreçka. Disa prej tyre nuk jetojnë më. Ndërsa këtu është një grup më i madh i trupit mësimor, ku mund të shtojmë edhe disa emra të tjerë: Ilija Zaka, Vilimin Arolli, Donika Bushi, Lumnien Albani, Adem Saliu, Lizheta Naska, Luci Nushi, Sofia e Fizkulturës, Nasi i Fizikës, Zoi Buta, Ferdi Ori dhe në mes drejtoresha e shkollës Elsa Vakëfli, një grua zëmërgjërë dhe inteligjente. Ja një tjetër fotografi e mësuesve. Ju kujtohen kabinetet? Kjo është një orë në kabinetin e fizikës. Janë pastaj shumë kujtime nga përgatitja ushtarake e atyre viteve. Kishim momente relaksimi, ndonjëherë shtrirë në tokë, duke bërë shaka dhe me siguri duke treguar barsaleta. Herë tjetër dukemi më serioz. Kjo ishte koha kur, duke mos pasur mësime dhe detyra shtëpie, mendja na punonte më shumë në çapkëndlëqe. Për ata që mund të mos e mbajnë mend, një ditë koriku të vitit 1973, duke bërë stërvitje ushtarake, ne gjuajtëm me top drejt malit të Goricës dhe, pas disa të shtënave, e tërë faqja e malit mori zjarr aksidentalisht. Ky që ja ka vënë syrin në shënjestër mund të jetë njëri prej zjarrvënësve. Ja dhe disa çaste të gëzuara kur çunat bëjnë gallat dhe këndojnë në Osum. Andrea Xheblati mban në supe Ben Golemin, ndërsa Aslan Saraçi i bie kitarës në mes të lumit, rast i rrallë që njerëzit këndojnë me kitarë në lum. Ndërsa këtu një orkestër e çuditshme, nuk kuptohet se ku e ka gjetur Asafi trumpetën, ndërsa Petraqi mban ritmin me duar. Kemi ca foto fantastike nga plazhi, përsëri me kitarë, kësaj herë me kitarën e Asafit. Kemi gjetur edhe foto të tjera. Nga puna prodhuese,
këto janë dëshmitë e disa kujtimeve po aq të bukura. Kemi punuar në ndërtim, me laç e tulla, në zdrukstari. Kemi punuar në kombinat. Dhe në disa fabrika të qytetit, nuk ishte e këndshme të punoje në të ftohtë ose në kushtet vështira, në kanal apo në fushë. Por, shoqëria me njëri tjetrin na mbante të gëzuar dhe me shpresë. Ja dhe disa foto nga aksioni. Punuam shumë atje. Na këputeshim brinjët, vram gishta e çorëm duar, por kishim shumë momente gëzimi. Me siguri, secili ruan në zemër kujtime të shumta nga ajo kohë e rinisë. Miqësit, orët e provimit, orët e mësimit, pa përjashtuar dhe në një flirt. Është një kohë e largët që nuk kthehet më. Pesdhjetë vjet më parë, një zë i padukshëm duket sikur na tha: "Tani shpërndauni, vazhdoni shkollën, dilni në jetë, përdorini talentet tuaja, shihni me sy tuaj se çfarë është bota." Pastaj ktheuni përsëri në Berat dhe më thoni se çfarë pat, si ishte jeta. Ne u shpërndam në për Shqipëri dhe në për botë, punuam dhe pam shumë. Kuptuam se eksperjenca jetës ishte ndryshme nga ajo e shkollës. Sot, pas 50 vjetësh, erdhëm përsëri në Berat për t'i treguar njëri tjetrit se çfarë përjetuam. Le ta gëzojmë këtë përvjetor me premtimin se do të takohemi përsëri. Disa nga shokët dhe shoqet nuk jetojnë më, ikën shumë të rinj dhe ne ndjejmë thellë zbrazëtinë që na lan. Le t'i kujtojmë së bashku. Kujtimi tyre do të mbetet i paruar dhe jeta vazhdon.
Me këtë përmbledhje të shkurtër kujtimesh, provuam të ktheheshim edhe një herë pas në ato vite të shkuara. Jo me trishtim, po për të ringjallur sadopak miqësitë e dikurshme. Dhe për t'i thënë njëri tjetrit, mirë se të gjetëm.